Atëherë jam e kudret mane nga përmeti, e veçanta e tij është të bën këtë mjaltin e prodhuar vet. Tregon pak më shumë për gjithë ato. Mjalt, pogohet, me lëndinat, dhe kodrët e përmeti. Vjetaria është shkencë, befe, e fe? Shkencë dhe shumë shkencë. Vjetaria, së kur të studiot, vjetaria, do më thëmë, në në mundë të si, do më hanë ja kalonë edhe kësa elektronikës, që është sota, këpëton. Ka të ndërtimin e vetë. Ka ndërtimin, që mund e kemi të celularin këtu dhe mund i gjim gjithi shka, po po ta zbulosh, të dish, të kesh aparaturë në zbërthesh, letën do të thotë se mund tjetë një elektronikë në vetë. E kupto në vetë, do më në kur është nëzetë, kur është thotë, kur është kur ka lagështi, kur ka... A kuptonë? Pra ne i shkojmë për mjetë internet dhe ka receptorë të vetë, unë kam rrëth 20 e ca vjetë, si mere, në fillim. E padur fermën tonë? E nisa me pak. Edhe duke parë, duke bërë, duke marë qik mjallë, duke putë është gjithmonë në misterin e vetë. Po, normal. A kuptonë se unë vërtet dhja kur ishte babaj, pa dhja janën teknike kështu, po se qa do të brënda, kështu me shaveshun. Ta me bletarin nuk bëhet pistrik, aji që ka përë, nuk bëhet pistrik, a kuptonë se. Po bërë pistrik e bërë pistrik vetës, a kuptonë se. Njëherë... Duket që është mjalti mirë që përna vjetë bletët të tu? Po që bleta vjem gjanën, po mjalti nuk duket ati. Ku dalohet një mjalti mirë? Mjalti mirë në ratë parë duke dalohet të shia, të deduksion. Që njëra varët nga loj lullës.